Mirë, më rikthyer sërish në Euronews Weekend dhe do të flasim tani për disa raste të pakëndshme të dhunës ndaj gazetarëve në Kosovë. Ky që shohim në këtë moment është rasti kur truprojat e Zotit Kurti kanë dhunuar fizikisht gazetarin e Euronews Albania në Kosovë, Kosovë Gjoci, duke i dëmtuar pajisjet, ndërsa ky rast që shohim tani është rasti kur gazetaria Besarta Hoti është dhunuar nga ministri Artan Erizvanolli, ndërkohë që ajo po tentonte të merrte një prononcim. Shohim edhe njëherë momentin. Ky është momenti kur truprojat e Zotit Kurti e kanë shtyrë gazetarin e Euronews Albania duke penguar të bëj punën e tij dhe duke i dëmtuar pajisjet e transmetimit live. Për këtë rast ka reaguar edhe Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, po ashtu edhe organizata të tjera në mbrojtje të gazetarëve në Kosovë. Por për të diskutuar më tepër mbi këtë ngjarje do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejt me gazetarin ton Kosov Gjoci dhe do të kemi gjithashtu në komunikim të drejtë për drejt edhe Flutur Akusarin dhe Naile Demën nga bordi i AGK-s. Por duhet ta nis fillimisht me Kosovë Gjocin për ta shpjeguar edhe një herë atë që ka ndodhur. Kosovë, të përshëndes. Si ka ndodhur ngjarja, nëse na mund të na i tregosh me pak fjalë për qytetarët? Po, realisht kemi qenë një ngjarje që ishte organizuar nga NDI Amerikan në njëre nga hotelet e Prishtinës në qendër të qytetit edhe kjo ngjarje ishte pak orë pasi Zoti Kurti kishte pas takim me të dërguarin e BE-s për dialog, Zotin Lajçak, edhe derisa ne ishim duke prit aty, na u kërku që të lirojmë rrugë me që ai nuk donte në ato momente të pak të nuk donte të deklarojmë që kishte një takim tjetër dhe normalisht në tentim për ta liru rrugën, me që të më drejten edhe apsira ku ndodheshim ne kishte media gogja shumë, nuk është se ishte aq e thjesht, po them, të kryojmë ndoshta rrugë me njerë, dhe pse nëse e shihni edhe vidën, shihet ashiqare që nuk është se ka pas pengesa për të kalu Zoti Kurti me skurtin e ti, me gjithat një nga të projet që po i printe Zotit Kurti, në moment thjesht zgjat dorën edhe mështyn mu me gjithë trup edhe me gjithë kitin, pra me pajisjet që kisha ndorë deri sa po bësha gati për gjiru dhe në momentin pastaj që shtynë, ata kalojnë dhe në atë moment telefoni im, pra i cili normalisht këtë rast e përdorë si kamerë edhe mikrofoni që kisha të montuar në monopod, ramë për toke, normalisht unë reagova në ato momente duke i kërku që mos të bëjnë sjellje të tilla idiotike, po them, kështu shumë bukfalisht siç edhe ju drejtova atyne, megjithatë sjellja atyre vazhdoi të jetë e njëjtë, nuk ishin gjendja as thonë të paktën fal ose kujdi, thjesht dhe pas këtij incidenti Kosovë ti e kërcënuar, nga truproja tjetër. Pasi ndodhi incidenti dhe ti kërkove llogari, erdhi një truproj tjetër dhe të kërcënoi apo jo? Po. Po, Renaldo, janë dy persona që shihen tek video, pra është i pari ky, nëse mund të them tullaci që më shtyn me dorë dhe në atë moment mbijen mu pajiset në tokë dhe pastaj në moment kur në reagova, vjen tjetëri, pra që shihet prapë aty është një djali gjatë, brun, derisa unë po flisja me ta, dhe më dhënë po shkëmbeja fjalë, duke i kërku që mos të bëjnë sjellje e tilla, që të kenë pak përgjegjësi dhe për atë çfarë bëjnë. Njëri nga pra ai tjetri u afru dhe më tha, shikom sy dhe më mbaj mend mirë, dhe kështu diçka, tha një lloj fjalie që them drejtën në moment të parë nuk është se e mora shumë seriozisht, por pastaj kur fillon dhe mendon ta thot një gjë të tillë në vend pune ku ti realisht nuk është se pati ndonjë arsye të madhe për të bërë qoftë edhe veprimin që e bën i kolegu i tij, dhe ta thot një fjalë tillë para gjithë kolegëve aty, thjesht më duk jo shumë në rregull, jo shumë korrekte dhe normalisht them drejtën tani kisha dash me po i kërkoj falje të dy kolegëve që i kanë lidhje aty, ndoshta më marr pak kohë më shumë në këtë pjesë, sepse domon përveç pjesës së sjelljes së ekipit të mbrojtës të Zotit Kurti, pra këtyre dy personave, sepse nuk duhet të fusë të gjithë. Thjesht më preku pak edhe fakti që në një formë më së tjetër, pavarësisht se Zoti Kurti, edhe ekipi i tij që ishte aty pak a shumë e pan gjithë situatën, dhe nuk është se unë pranova qoftë edhe një fjalë të vetme për atë çështje. Zoti Kurti e pa të gjithë atë që ndodhi në Kosovë? Edhe pjesën e kërt. Po tani nëse e ke parasysh vidën Ronaldo, sepse unë po e kemi ndjekur gjatë gjithë kohës video. Nëse e ke parasysh
Në momentin kur paka shumë zoti Kurti, sepse ajo është çështje sekondave dhe shpesh njerëz apo publiku percepton pak më ndryshe gjithatë çfarë un kam shkruar për shembull në Facebook rreth incidentit sepse po e kthej në një vallëj filmi aksion dhe nuk e di çfarë realisht presin njerëz se duhet ndodh aty të ketë grushta apo të ketë gjak apo të përfundojmë në ÇKUK apo nuk e di çka realisht presin që pastaj të ketë reagimet e tilla, por po qarta zi nga pamja zoti Kurti e sheh atë skenë edhe kalon aty. Paka shumë është në moment kur ai kalon ndoshta në një barabart me mu, është moment kur edhe mu mbije telefoni nga Kiti dhe pastaj pas telefonit bije edhe mikrofoni. Me zhe nuk ka pas as reagim në atë moment, qoftë një shikim brapa, por të thëmë drejten, unë personalisht prita që të ketë një reagim pasi ai vendosi që të dalë të flasë pas takimit që e përndoj, por as në ato momente nuk është se pat një reagim nga ana e zotit Kurti. Të thëmë drejten, qa ke gja dasht me sëru ndështë edhe për publikun, sepse ka marrë komente të ndryshme shumë për i tyre dhe jutë mira, për faktin se nuk është se pas ka ndodhë kushe diçka, se nuk është ndoj një dhunë, se po e kërkoni, ju gazetar jeni kështu, jeni ashtu. Unë thjesht kisha dash me sqaru që nuk është ideja vedhëm të fakti që ne duhet përfundojmë të gjakosur ose të grushtuar në deri që paka shumë publiku ta she, se me të vërtet ne jemi qenë të penguar apo pëthëm të sulmuar, sepse shpesher nuk po duas me e përdor këtë fjallë, sepse ndoshta po t'inglon shumë ashpër, po me gjithat, thëm drejten edhe tek video shijet mënyra se si ai reagon totalisht pa nevojë. Kosovë më vonë, pasi kanë kaluar disa ditë, pasi kjo ngjarje ka ndodhur. Më vonë, dikush nga stafi i kryeministrisë apo nga qeveria ka kontaktuar për të kërkuar falje për ato që ka ndodhur apo ende askush nuk të ka kontaktuar, qoftë edhe për të kërkuar ndjesë? Jo, Renaldo, të them drejten, kjo është pjesa e dytë, po thëmë pastaj që mund ka ba mu një paket, sepse kur e ke parasysh, jam pothuaj se 20 vjetë gazetar në Kosovë, dhe kemi një farë, po thëmë, mardhonje normale të regullt, edhe me njerë që punoj në zyrën e kryeministit, pavarësisht se një pjesë të tyre janë të rinjë, dhe normalisht e kam prit që të ketë një reagim pakten, nëse jo me shumë atër e thjesht të ftohna dhe të pyetëm se çfarë ka ndodhë, si ka ndodhë, por kjo nuk ka ndodhë. Për më tepër, ditën e djeshme ne ishim në kryeministri për të përcjell një ngjarje goxha të rëndësishme për Kosovën, ku mori pjesë Samantha Power, shefja e USAID, ku lansua në një projekt shumë të rëndësishme, do thoja, për Kosovën. Dhe në atë ngjarje, normal që isha adhune si gjithë gazetarët, dhe thëm drejtën prita që të pakten dikush nga stafit, të pakten do të afrohet të konë dhe të flasë, të pysë se që ka ndodhë, si ka ndodhë, por këtë gjë nuk ndodhë, bile për me tepër njëri nga ta, ndoshta nga një lloj distance, po thëmë, pyeti në një formë që unë mendoj që nuk është as pak korrekte, a pështove. Dhe me thonë, kjo tregon paka shumë që ata as pak nuk e kanë pa të rëndësishme me umarë me këtë qështje, e as me tepër me mpyt mua se si janë di, apo sa në regull ka qenë silja e njerëzve që të ke fundit, nuk po thëmë se e zoti Kurti i kontrolon ata, sepse ata kryen punë e tyre, por me gjithat kjo nuk në kupton që zoti Kurti, po edhe gjithë tjertë, po flasë për zyrtarët e shtetit, do duhet të reagojnë në rastet e tila. Unë kësha dash tjesht me sharu ndështa për publikun që jo vedem unë si gazetar, por të thëmë drejtën edhe Euronews-i, pra televizionin ku ne punojmë, nuk në asë një moment nuk ka shfaqë asë edhe elementin më të vogël se ka diçka kundër zotit Kurti, qofë si politikan, si individ, apo dhe si kryeministri i Kosovës, dhe këtë gjë paka shumë mund të shohin njerëz të thuaj se në të gjitha lidhjet e mia ku unë mund flasë për punën apo mos punën e zotit Kurti. Kështu që unë du të qaroj që e gjithë kjo hatërmbetje, po thamë që unë kam ndaj zotit Kurti dhe stafi ti, nuk ka të bëj as pak me pjesën as personale, as politike ti, po ka të bëj me pjesën, po thamë, institucionale, dhe po thamë atë heshtjen që në shumicën e raseve zyrtarët shtetërore kanë edhe atëherë kur gazetarët cenohen, pengohen, apo për më largë shoft edhe dhunohen, apo edhe përdoret dhune e formatira presionin ndaj tyre. Dhe normalisht, do doja Kosovë që... Për mund kjo ka qenë ndoshta pjesa ma e prekshme.
Po, do doja të përfshi edhe dy kolegët, ju kërkojnë ndjes Flutura dhe Naile që ju lasht prisnit, por desha që vetë Kosovë Gjoci ta shpjegonte dhe ta tregonte të gjitha të çfarë ka ndodhur. Flutura Kosari nga European Center for Press and Media Freedom është marrë gjatë me rastet e dhunës e gazetarëve, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, edhe në Europë. Flutur, si e pe këtë rast të Kosovë Gjocit, por edhe rastin e kolegës Besarta Hoti me Ministrin Rizvan Olli? Faleminderit për ftesën. Mërzita dhe merdi keq, për shkak se nuk është lehtë në vendin e punës me usulmu, vetëm se e të bë atë që e i thiru në bo, me kërku llogari, por nuk u befasova as pak. Lëvizja vetë vendose, sidomos kjo qeveri, ka njerë që i kemi në pushtet, për vitet e tona kanë ushqy narrativ negative kundër gazetarëve dhe medjave në atë mënyrë që ta bëjnë publikun të besoj që gazetarët janë armiku i popullit. Dhe në qëse për vitet e tëra e ushqen këtë narrativ, rezultati nuk mund të jetë asnjë ndryshe pas dhunë ndaj gazetarëve. Në qëse në kryeministri, në presidencë, në institucionet e tjera, njerëz e pushtet shumë si Kurti, njerëz rrethi e tjera, folin negativisht për gazetarët, folin keq, i akuzojnë ata se kinse nuk po bojnë pyetje jo të mira e tjera, pastaj njerëz si mbrojtja e afërt e kanë shumë më lehtë me i godit gazetarët, e kanë shumë më lehtë mos sill me ta keq, mos me i respektu, sepse që ajo është ambienti në cilin ata e kalojnë ditën, që nuk e befasova as pak, dhe e kupton edhe në rastin e sulmit të përgjakshëm kundër Balon Syles, e po e thom edhe tani që unë pres që sulmet dhe gazetarëve të shpeshtohen, për fat të keq, dhe pres që dhuna të jetë në rritje, deri në momentin kur ne do të kemi një reagim serios nga ona e sidomos kryeministrit dhe presidentes. Mos harrojmë që këta janë politikanë të cilët, edhe kur gjakosen gazetarët, nuk reagojnë. Në rastin e Valonit, presidentja refuzoi të dënonte sulmin, kryeministri zgjedhi një platformë jo online, jo aty ku mund të përqejë mesazhin tek votuesit, për të reaguar disi, dhe në rastin e tanishëm ne kemi një situatë ku mbrojtja e afërt nuk ka kërkuar falje, ku zyra e kryeministrit nuk është distancuar fare nga dhuna që është ushtruar ndaj Kosovës, dhe dyshoj që do të ketë ndjekje penale ndaj një personi që e ka kërcënu Kosovë, dhe unat kërcënim e marrë si kërcënim me jetë. Nëse një person ka që i fuqishëm, sepse njerës që jenë afër Kurtit, njerës me pushtet të jashtë zakonshëm, të të këshyre mirën sy, edhe mama me në ftyrën, kjo në kupton që ki mu të aku prap me mu, dhe pasaj aty nuk dje se qëfar mund të ndodhë. Që që po thomë, me vonprit me shqetsim jashtë zakonisht madhë, e po asëse si e befasuar në situatën ku jemi duke galuar të ne. Naile, si e ke parti të gjithë këto që ka ndodhur me dy kolegët tanë, me Kosovë Gjocin dhe me Besarta Hotin ditë të fundit? Edhe personalisht, faleminderit fillimisht për ftesën, edhe personalisht si gazetare, duke ndjenë në lëkurën time një solm të tillë, por natyrisht edhe në kuadër të asociacionit cilin e përfaqësoj sot në këtë diskutim, e kemi parë me shqetësim jashtëzakonisht shumë të madh, për shumë arsye për cilat edhe Flutura edhe Kosova veç i përmendën, edhe unë mendoj që ka ardhë koha që të na shqetësoj gjithve si shoqëri. Shumë shqetësuese dhuna pas një diskutim, por po kaq shqetësuese është heshtja e kryeministrit, heshtja e ministrës Rizvan Olli, heshtja e ministrave të tjerë, heshtja e zyrtarëve për informim, të cilët do duhej që me urgjencë të dalin edhe së paku, ajo më pak ta që ka do të mund të bënen, do të ishte një distancem nga personat të cilët e kanë ushtru këtë dhunë. Edhe kështu e këshin dhonë mesajin shumë të mirë dhe të tjerët që nuk e përkrahim dhunën, rrëdhimisht njerëzit ishin ndalë dhe këshin mendu pak. Unë e kam potencu në disa raste, mështë harrojmë që kjo qeveri është shumë e fuqishme. Do me thonë, gjdo i dyti votus në Kosovë i ka votu këta njerëz të cilët janë pushtet aktualisht. Rrëdhimisht ndikimi që këta e kanë të këmasa është jashtëzakonshëm. Edhe nëse një person krejt i thjesht, ta shumë kushtimisht në kuptimin që nuk e ka informacionin e punës të gazetarit, nuk e ka informacionin e rëndësisë të punës që bëjnë gazetarët, e shëh një cilje të tillë të kryeministrit, ose të ministrës, ose të presidentës, të kësa e normalizojnë dhunën e këti niveli, pse të mos e normalizoj, ose të shkoj edhe më tutje, një qytetari thjesht i këti vendi, edhe deri nesër nëse dikush i thot gazetarit mbaje mend mirë edhe këshërë mësy, dikush tjetër mundet me qenë sh
shumë i inspirum edhe me dalë me përfundu me një dhunë fizike, që shka ndodhë ma herët me rastin e Valon Sylës, e që shë ndodhë edhe me rastin e Besartës. Kështu që kjo, do me thonë, është shqetësim multidimensional, përveç heshtjes të tyre, është mesazhi që ata po e japin për shkak të heshtjes, është ambientit cilin po e kryojnë, është kjo diskursi që e narrativa që e ushqejnë gjatë gjithë kohës, që e përmendi edhe Flutura. Të mos harojmë, ne kemi, do me thonë, vazhdimisht jam shumë e shqetësume për gjuhën që e përdorin, po i përmendi dy raste kur gazetarët ose media quhen ndërmarrje të përbashkëta kriminale, edhe ato prej njerëzve shumë transishëm edhe me shumë dikim në Kosovë, që është shefi i kabinetit të kryeministrit ose bashkëshorti i presidentës, edhe në anën tjetër nuk kemi një reagim prej institucioneve për distancim prej kësaj gjuhe, ose për thirrje për me ndalu një gjuhë të tillë ndaj gazetarëve. Edhe kjo në mënyrë indirekte për gjithë ata që eventualisht mund të mos e marrin vesh, e jep mesazhin që gazetarët për një me janë të kriminalizum, gazetarët duhet me i sulmu, gazetarët duhet me i sha, gazetarëve duhet me ju thonë që ju jeni e keqja e kësaj shoqënie dhe e keqja e këtij vendi. Edhe kjo nuk e di ku mundet me përfundu. Fatkeqësisht e ndaj shqetësimin e njëjtë me Fluturën, që mundet situata më ardhë dhe me u përkeqësu. Nëse kam kohën, mundem ju dhonë edhe statistikat të cilat shojnë, do me thonë, mund të konsideruan si fakte mbështetëse të këtij mendimi që unë po e jap, kemi ndër vite rritje të rasteve të sulmit ndaj gazetarëve. Edhe po flas për raste të regjistruara në AGK ose të lajmëruara, sepse mund ta marr me mend që sulme verbale, sulme psiqike ka shumë më shumë se kaq sa raportohen në AGK. Edhe thjesht sa për ilustrim të kësaj që po e them, i kam këto shifrat e sulmeve ndaj gazetarëve. Edhe po filloj, për shembull, në 5 vitet e fundit janë gjithsejt 120 raste kërcënimesh ndaj gazetarëve dhe punonjësve medial në përgjithësi. 17 raste kanë qenë vitin 2018, 21 në 2019, çka do të thonë ngritje më një herë. I kemi 24 raste në vitin 2020, 29 në 2021, edhe 33 raste gjatë vitit 2022 pa i përfshi këto dy të fundit. Me këto dyja veç ka shku numri në 35. Edhe kjo duhet me na shqetësu jo veç komunitetin e gazetarëve, po të gjithë nivelin e gjithë shoqërisë tonë në Kosovë. Flutur, si të duken kaq shumë raste vetëm brenda kaq pak viteve dhe 31 raste duke llogaritur edhe këto të fundit janë më shumë brenda një viti. Ti merresh me gazetarë nga gjithë Europa dhe me raste të dhunës ndaj gazetarëve nga gjithë Europa, po a janë për ty shqetësuese kaq shumë raste? Mas pare me thonë, më vjen keq shtu në nivel personal për shkak se unë e kom një par krenarie, si do mas kur e përfacaj organizatën ku punoj ose në cilësinë aktivistës ku shkojnë për konferenca ndërkombëtare, e kom një par lloj krenarie kur thom që Kosova deri kohë të fundit ka qenë prej vendeve shembull në rajon. Sidomos nëse e krahasojmë edhe me vendin ku jeti, edhe me Serbi e tjera, na gjithmonë kemi pas situatën e lirisë medjave shumë më mirë. Për arsye të ndryshme, e sidomos për shkak se ka pluralizëm edhe ka pas investime të mëdha ndërkombëtare. E tash, çka po shoh është një par trendi që i kom parë në vende ku janë vrarë gazetarët. Unë shpresoj dhe uroj që s'ka më ndodh. Mirë, po trendin njëjtë kemi pas në Maltë, pak para se të vritej Dafne Caruana Galizia. Asaj ka ndodhë pikresh apo ndodhë në Kosovë. Fillimisht një narrativ e të mërshme njerëzën pushtet kundër gazetarve, pastaj fizikisht ajo është shty në rrugë, qenit vetja kanë këput kryt para dere soborit e tjera, dhe pastaj ka rezultu me vrasin e saj. Njejt ka ndodhë në Slovaki, para se të vrite janë Kuciak. Fillimisht një narrativ e të mërshme kundër gazetarve, pastaj me shtyrje fizike, mos lejmë të qasis fizike në për konferenca dhe në fund kemi pas vrasje të gazetarve. Njëjtë e patëm raste në Greqi e mund të përmend shumë e shumë raste. Që që prej asoj që ka sho në vende me rrezikshmëri të lartë, ku punoj unë është, që në qofë se njerës në pushtet, nuk e japi një mesaj të fort që jënë kundër dhunës, dhe atë pa qenë mesaj me dy kuptimësi, ose pa lënë hapsirë me o keq interpretu. Pra një mesaj i qarë që janë kundër dhunës, që nuk në mbështesin dhunën, që dënojnë dhunën, dhe ku kërkojnë nga institucionet që urgentisht të reagojnë, atëherë normalisht që situata do të ndryshonte. Po na nuk përshojmë këto, se kemi po asë në rastin e kaluara,
dhe nuk pushton as te rasti i Kosovës. Nuk i pushton kurrgjo, si ka pushtuar mas pari kurrgjo kryeministrit me unal atë ditë, edhe 30 sekonda i thon çado që ka ndodhur, po vjen keq, e rregullojm. Së dosh me ditë, nuk ka nevojë me ditë detajet. Fakti që bëjshë që janë 20-30 gazetarësh aty, edhe pak ngushtë vendi, edhe bëjshë që i qka son regull, mi aftojnë me japë një mesaj, ma shumë të mbrojtja e afer, që qërë se kujdes në qësi ambienti, kujdes për gazetarë. Po nuk po e shojmë, po tom nuk po e shojmë këta, edhe unë veçmoj me shpresu që nuk ndodhi që ka në nivel ma të rrezikshëm, dhe nanën tjetër edhe si aktiviste, edhe si përfaqësuese e Qendrës Evropiane për Rritje të Shtypit, unë më bëj veç diçka. Moj në secilin forum ndërkombëtar që e kam mundësinë me fol, me alarmu të gjithë që na kemi problem serioz me çasjen e politikanëve ndaj gazetarëve. E kam mundësinë me fol në Këshillin e Evropës ku ne pretendojmë të bëhemi anëtar. Dhe një për rekomandimeve kryesore të Këshillit të Evropës është që duhet me u denu puna ndaj gazetarëve. E kam mundësinë dhe do shfrytëzoj mundësinë time me ju tregu se çfarë ndodh. Ashtu që po tregojmë edhe në Parlamentin Evropian, edhe të organizata ndërkombëtare, çto mekanizma i kemi ndorë dhe çto mekanizma kemi në përdorë. Edhe po duhet me përmend edhe rolin e AKK-së, se kemi na ilën këto dhe edhe folin na ilja. Jam shumë e gëzuar edhe e lumtur se kemi një organizatë të pavarur, edhe profesionale, edhe që reagon me shumë shpejtësi. Për gazetarë nga njëherë nuk e shohin që të rëndësin e organizatave, për shkak se janë të zënë në punën e tyre e tjera. Mirë po, tazojnë vend jëtë, për shembull, nuk ka organizatat të mirë pjeta, dhe shumë shtirë me dokumentu e sulmet e gazetarëve, dhe është organizatat ndërkombëtare me kry qatë punë. Na e kemi AGK-në, shumë që mendimin e AGK-së, ne kemi mundu që gjithaj mekanizat ndërkombëtare me e tribu se që farë fundohë në Kosovë. Në qartë, një pyetje të fundit, por shumë shkurt, Kosovë do doja. Ju po qëndronit atje me shpresën se do të merrnit një prononcim nga Zoti Kurti. Gjithmonë gazetarët presin në përfundim të aktiviteteve me shpresë se do të marrin një prononcim nga zyrtarët e qeverisë. Sa e vështirë është që ju të kontaktoni me Zotin Kurti, që Zoti Kurti të bëj konferenca për shtyp, intervista, të japi prononcime? Sa të vështirë keni qasje në informacion? Se për posë dunës edhe mungesa informacioni dhe mungesa e transparencës ka qenë një problem këto muajt e fundit? Të në drejtën jo vetëm muajt e fundit, po unë mund të them që ndoshta për sa i përket kësaj pjese, mund të them se qeveria Kurti ka qenë një ndër qeverit më të mbyllura, kur vjen çështja e dhënja e intervistave apo konferencat, sa të shpeshta janë, bile një ku jemi janë ku shumë, derisa dikur ka fillu që dalë ko pas kohë, po realisht vazhdojnë prap tjetë njëti problem, dhe kisha dash më ndërlidh mu për me këtë, po them, ju gatishmërim për të fol pas takimeve të ndryshme të rëndësishme, që pastaj po sjell edhe situata jo të lezetshme edhe jo të leta edhe për neve, po dhe për ata, dhe pastaj krijon edhe këtë gjuhën që po ka shumë edhe Nailja dhe Flutura e përmendën, në që të them drejtën ditëve të fundit prej kur e kam publikuar rastin tim, e sheh përmes komenteve dhe ato çfarë njerëzit kryesisht po them mbështetës të Zot Kurti, sepse në përgjithësi janë kapur tek pjesa ku unë e përmendi kryeministin dhe mos reagimin e tij, apo dhe faktin që ka qenë ndoshta njëri nga njerëzit që ka kritikuar më shumë të çështjen e truprojave, bodyguardave, xhipave të zi, por që tani të njëjtat po i përdor vetë dhe asnjë moment ndoshta s'ka dhënë shembull ndryshe prej të tjerëve. Dhe kjo ka qenë pastaj ajo që ka thënë që të them drejtën që të lexoj komente të ndryshme që disa prej tyre nuk mund besoj edhe që njerëz mund t'i bëjnë. Dhe kjo vjen si rezultati asaj çfarë pak a shumë edhe e tha Flutura, pra gjuhës dhe narrativës që po e krijojnë politikanët, karshi gazetarëve, por pastaj edhe jo gatishmërisë për të folë në raste të caktuara e sidomos pas takimeve të rëndësishme. Dhe për shembull disa prej komenteve që kam marrë janë edhe ato që ne merrem me deklaratat e Vučićit dhe nuk merrem me punë tona mrena shtetit apo asaj se çfarë bën apo nuk bën Zoti Kurti. Dhe asnjëherë nuk janë lodh me undal me mendu pse realisht na duhet me u marr me deklaratën e Zotit Vučić, i cili sa herë takon ta zëm Zotin Lajçak del para gazetarëve në konferencë disa orëshe dhe është i gatshëm të përgjigjet për gjithçka. Dhe në momentin kur ne duhet ta ndjekim Zotin Kurti vetë për të thënë dy fjalë rreth atij takimi, normalisht se pastaj çfarë na mbetet njëri vetë se të besojmë apo të marrim ato çfarë Zoti Vučić thotë, qofshin ato edhe gënjeshtra, qofshin ato jo të vërteta, nuk na mbetet gjë tjetër vetëm të marrim çfarë ai thotë, sepse nga ana e Zotit Kurti apo nga ana e qeverisë Kosovës nuk kemi asnjë komunikim
çfarë na mbetet neve si gazetarë pastaj. Dhe krejt kjo vjen prapë thëm e qartë te çajo që ka një lloj mungese, ka një lloj gatishmërie për çën të gatshëm për të fol, për të dhënë informacion, por po ashtu kjo gjuhë që ata po përdorin ndaj neve po krijon, po them, edhe një ushtri të madhe atje jashtë, cilët më të vërtet mund të jenë gatshëm edhe me bëvë veprime që urojnë mos ndodhin kur, jo vetëm ndaj meje, por ndaj askujt prej kolegëve të mi. Ato urojmë gjithë Kosovë, unë falenderoj shumë për punën që ti bën çdo ditë për të sjellë në Euronews Albania të gjitha lajmet e fundit të verifikuara dhe të balancuara nga Kosova, dhe faleminderit që e bëre publik të raste dhe e ndave edhe me ne. Flutur, të falenderoj shumë për intervistën sot, por edhe për punën e përditshme për ndihmuar gazetarët jo vetëm të Kosovës, por edhe të Shqipërisë sa herë që ka raste të tilla. Edhe ju Naile, ju falenderoj për punën që bën Asociacioni në mbrojtje të gazetarëve, por edhe për mendimet që ndam së bashku sot. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit juve.